Përshëndetje. Sot kemi grupet e Tiranës, ekipi I ri që I është shtuar Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor në Tiranë. Ashtu sikurse tashmë kemi planifikuar, plani ynë I vjeshtëdimrit përcakton ekipet e reja në teren, të cilat do duhet që të përballojnë edhe në kuadër të strategjisë dhe planifikimeve sipas projekcioneve, por edhe duke patur parasysh që hapja e shkollave do duhet shoqërohet me një rritje të kapaciteteve qoftë për sa I përket gjurmimit, hetimit epidemiologjik edhe testimit gjithashtu. Ndaj vendosja e ekipeve të reja është një vlerë shtuar për sa I përket kapaciteteve të burimeve njerëzore në njësinë kujdesit shëndetësor për sa I përket epidemiologëve dhe ndihmës epidemiologëve. Tashmë në gjithë Shqipërinë nga 54 ekipet e reni ne kemi rritur me 30% duke e çuar në 70 ekipet e reni, pra përpos kapaciteteve logjistike të shtuara me 12 njësi lëvizëse fale dhe bashkëpunimit dhe ndihmës USAID-it, pra qeverisë amerikane, ne tashmë kemi mundësinë gjithashtu që me ekipet të shtuara në terren, epidemiologëve, profesionistëve të shkencave mjekësore që janë punësuar dhe do të vijojnë që të bëhen pjesë e ekipeve tona aktuale, të mundemi pra të rrisim kapacitetet e gjurmimit, hetimit dhe testimit në të gjithë vendin. Kjo është një pjesë e grupeve të terrenit, pasi pjesë grupeve kanë dalë tashmë në terren dhe kjo gjë ndihmon në hetimin dhe në gjurmimin e rasteve, jo vetëm vatrat që janë tashmë të nxehta, por edhe vatrat e reja, raste të reja që ndodhin çdo ditë, dhe kjo ndihmon shumë në punën e tyre. Po izolimin sa më të shpejt me qëllim që të ndërpresim zinxhirin e transmetimit të infeksionit në moment dhe izolimin dhe vatrat e. Jemi në një moment të epidemisë shumë serioz dhe ende nuk duhet që të lëshojmë pe nga masat të cilat tashmë ne I kemi ndërmarr, jemi duke I aplikuar dhe gjej rastin edhe të falenderoj qytetarët pasi shoh një angazhim shumë të madh të gjithsecilit për të zbatuar rregullat qoftë të distancimit fizik, qoftë të vendosjes maskave në ambientet e brendshme. Lufta me këtë virus nuk ka përfunduar, ai është një rrezik eminent për të gjithë. Putja e zinxhirit të infeksionit të bëhet në kohën e duhur pa asnjë risk të mëtejshëm që mund të shkaktojë. E thash edhe një herë, jemi përpara hapjes së shkollave dhe sigurisht që bashkëpunimi me koordinatorët e shkollave, bashkëpunimi me mjekët, infermierët dhe përgjegjësit në çdo shkollë apo grup shkollash që ne kemi planifikuar do të luajë një rol të shtuar në të gjithë strategjinë e testimit, gjurmimit dhe izolimit të rasteve. Ndaj rritja e këtyre ekipeve që tashmë është një realitet pasi është realizuar nga Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor Tiranës, shtimi këtyre ekipeve, por gjithashtu edhe në qytete të tjera po vijon rekrutimi për rritjen e numrit të ekipeve të ndihmës epidemiologëve dhe epidemiologëve, por edhe profesionistëve të shkencave mjekësore që ndihmojnë në gjithë procesin e testimit, gjurmimit epidemiologjik, do të jetë patjetër një garanci më shumë për kufizimin e përhapjes së virusit. Ndaj, sigurisht lufta e madhe është në terren me këtë virus dhe rritja e kapaciteteve, qoftë kapaciteteve dhe burimeve njerëzore në terren, qoftë atyre logjistike, sigurisht influencon në një rezultat pozitiv të gjithë, po themi atij impakti që ne presim dhe që është sigurisht ulja e numrit të prekurve nga COVID-19. Puna ka filluar shumë gjeshur dhe të gjithë grupet janë të ngjashme në terren. Synimi është që të shtojmë vërtet zbulimin e rasteve, të shtojmë hetimin, të shtojmë gjurmimin deri në nivel shkollash për situatën që po krijohet. Jemi të japim potratën tonë dhe aq sa dim të bëjmë. Dhe vërtet duam të falenderoj po flas në emër të kolegëve të monitoring dhe të gjithëve që duam të falenderojmë shumë stafin që na kanë rritur, na kanë programuar, 12 persona që jemi përzgjedhur sipas një procesi meritokracie dhe shpresojmë që me këto shtesa të mund të bëhet një hetim dhe një gjurmim në rasteve sa më shpejt që të jetë edhe çelësi I qëllimit tonë, parandalimi.